Presidenti i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, akuzon kryeministrin Edi Rama se menjëherë pasi vodi zgjedhjet në bashkinë e Imarës, ka filluar dhënien e lejeve për ndërtimin e resorteve dhe hoteleve luksoze në këtë zonë. Këshilli Kombëtar i Territorit, pa transparencë, ka miratuar të paktën 7 leje ndërtimi për resorte dhe hotele luksoze nga 9 deri në 4 kate, në Imar, Palas, Gjilek, Dërmi dhe Potam, duke vërtetuar edhe njëherë se i vetmi objektiv i Edi Ramës përmes grabitjes zgjedhjeve në Imar ka qenë grabitja e pronave të imariotëve. Meta ka një mesazh indirekt edhe për kryebashkiakun e Imarës Vangjel Tavo, i cili më parë ka qenë deputet i LSI. Unë i kam dhënë një mesazh dikur kryetarit bashkisë së Imarës, i cili është në burg, i kam thënë ki kujdes, ose ky të merr qafë, ky të vë të fimosësh. E pastaj të sakrifikon. Kreu i PL-s tha se ata të cilët po i vuajnë më së keqë 11 vitet e qeverisjes së Ramës janë pensionistët. Pensionistët kanë përjetuar varfrimin më të madh gjatë tyre 11 vite që qeverisë Edi Rama. Ai ishte në një borx të thellë se s'ka zbatuar ligjin për indeksimet e pensioneve me gjithë pensionistët e Shqipërisë.